Gjysmini bie 14. 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Sa është? 15. Hik pra. Merë celularin, makina llogaritse. 200 pjesë tipër 14. Po si ti më thua ta hiqesh nga ato? Po jo, po e shtoj. Ori ti ke marr mosh? Alfio. 15 dhe 100 piva 16. 14. Ai ka marr shumë. Ai ka marr shumë. Ai ka marr shumë. Po jo më çun. Po ju jap un më çke. Ai keni marr. Hajde Juli. Ka 15. Do ngrini në izo apo si keni ardhur? Juli. 15 na bie pra. Atë, po 16. Po Juli duhet të sillë cigare. Merri ka 15, tregoni te kohë. Merri ti ka marr Juli. Dhe lërni aty. Kush tregon cigare? Ka marr Juli cigaret. Jemi korrekt. Merri ka 15, ja 15. 12, 13, 14. Po ju mos i pak më duken mua. Juli kishte 2 fishe me ty. Jo, jo, jo. Boris për zotin. Nimë shumë aq. Jo, jo, se numërova. Po ju ai mori dhe një, marrdhon 16. Numërova ti Juli. Kush nuk kush do ngjeti që të marr Juli cigare? Ashtu do. Ti sigurt që na vjen atë se se bëj dot pistimin tani 214 15 14. A shi bie? Çfarë bëu jam pak? 10 i bie, 10 veta i bie 150. 14. 10 paketa 140. 12 veta i bie 180. Gjelin, gjelin 2 veta punë. Ata i t'ia numërim Romeos që bie. 1. Po pra, 3. 4. Do ngjelin me 10 veta ato, me 10 cigare. 7. 8. Juli ka një cigare. Kush ngelet pa një cigare? 12. 14. 15. Se nuk do të flasim për 3 ditë. Ai ta pimë cigaren. Sa falu. Ama ti. Ai prisni se na të vjen. Ama ça keni mos ju ja pun çke. Hajde pra ta pimë cigaren. Ora, kush nuk ka sot.